Ja mohoj me kon i keq. I thom, jo po, prap, edhe Kozmanit ja bon ja kthyn. Jo vlla, u tregu më i shkathin, ju u tregu Kozmani, bravo i qoftë vlla, realiteti vlla, sot ecim realitet. Jo me mashtrime kalamajsh. Ka bë belli si i fort, shija e motrën. Ç'ka më belli? Lyp lula vlla dhe respekt vlla. Merrni lek, bleni pal syze të reja. Shefi blej mes edhe për natën syze të tjera, se çfarë syze si i ka në janë vetëm për diell. Për zotin, blej syze të tjera, belli sa ka mos i vrasin sytë vlla. Shefi ndroj syze. Merr syze nate. Ti ka marru bateria, e lën vetëm për sytë keq alarmin. E lën për sytë keq, mos me mbran sy. Për më se ka kam ikë, pse kam ikë që shton kjo, se s'ka kam e ikë sënë se. Nuk sha mërë, jo, që s'ka me shajë. E këna rënë pa të sha me shtash. Jam të e prit që të Gorgin o vlo veç po du me ja muj t'i luj që i ke për natë o bandit, veç deri të vjen. Kush o Gorgi? Ai djali nga Maqedonia është shumë i fortë. A po e fut ta shoh herë Gorgin Ha. S'di ja vjen se për ty ka një që je belazhi mos pi kopësh. Jo, ti rrëm me ta, ti është në qëse i kapësh, se unë s'kum najt kur me ta. Allah e s'ka o djalë vaj mirë. Unë s'kum najt një herë me ta, Allah me thonë, po i kap në une. Unë s'un jo. Kështu e ka, a i për çka? Se Ti je shumë kështu sa- pozitiv veç kam qef me mujt loj se i vjen i noti shumë kur tu. E lirë, ti natën mëdha e keni me njëri tjetrin ju. Jo, jo, ati i vjen i noti kur tu shumë, pasha Allah, po unë Normal, ma the normal. korin kejt kur të muj. Kejt knoqna. Vinzi është betu me të rra. O kanë me rovë këtë banditin shpejt e njerëz, më në mend. Ama të një Vinzit ma leni dhe të alë shi vitri. Ky veç, ky veç, ky veç, Edhe shit vit. lozë rrën, s'ku të me kalu lozën. Edhe shit vit. Se ke pa një herë ti me tarë me ta ulë më zhamin me ta alshua drejt për drejt ftyrës. Se të tregojnë ty. Kanë një kena gju për ty. Me rëp të motra me pas në gjuhë nuk fol qështu. Fred, a të Gorgi vet? Me pas në gjuhë nuk bo qështu të Jo, qa pa të thëmë, pa shara i zenë, këme të bo muhabet deri në sabah, veç e për rrë pritëm. Tonë. Fute pak Gorgjin, mos mik me lezet. Fute, fute. Hajde maj që dhe një mod bolet. Po, ti shi të konë që është pjeda në unë, ka ta thëmë i gjanë tjetër. Po s'më ka ta thëmë se është ulje edhe për mua. Ne kam vutë se ta kështysim, tha hajde maj që dhe një, kam habë zhbythsh. Ndryshoja emrin vend ku je, mos u shit mbrapa atëherë mundem. Tove. E kuptoj ti si e djali shkon. E kuptoj ti për shatë tash, mos më duhet mua hajde maj që dëni, se unë jetoj në Shqipni. Unë jetoj në Shqipni, o brother. I live in Albania, oh brother. No in Macedonia. I live in Albania. Dakord. Lekbibaj, la Lekbibaj, laj mërtur. Propo. Laj curra e për, andaj, ka male vlla. Edhe ajo pjesë e jonë, atë shqip sharëm pjesë, nuk kena në shtet qujtë Maqedonia në nina për i komp, shqiptarët shqip racën pjellë. Që më thu mu hajde në Maqedoni më të shqip fisin. Tu hajde në Shqipni, vëlla. A jetë në Shqipni? Po, se po ta shi motrën pjellë ty si e komentove që atë gjë. Jena një. S'nja unë. Shqipëri një dhe that's it, brother. Shikesh. Më thua hajde në Shqipni të marrë vesh. Qa po më thua mu hajde në Maqedoni më të shifsha atë motrën pjellë. Të shifsha fisin ty e krejt Maqedonisë, ju shifsha racën pjellë. U shifsha motrat në gojë ku jeni. Qa karë më thoti mu hajde në Maqedoni. Ma karë mu për Maqedonez. Ja u shi fisin gojë krejt vet, një për një. Motër shima. U bon që hajde në Gjermani, hajde në Maqedoni. Ti shi, hajde në ti në Shqipni më të shifsha motrën. Po hajde pa ti në Shqipni të shifsha motrën pjesën këto motja, hajde në Maqedoni më thu. Hajde të shifsha motrën ti në Tiranë, hajde në Tropojë, hajde në Kukës, hajde të shifsha motrën ku të qot kari. Futu në doganat shqiptare ti. Hajde, Maqedoni, thot. Qa ka në du Maqedoni, më të qifsha fisin? Po ku di unë e gjë, o brother, më thot, kam bo presion, hajde Maqedoni, o çuna, se i shitë rëp, nuk e di unë gjë, o shtet tjetër, o vlla. Sa në Shqipëri. Nuk është Shqipëri se i shit motrën në pjesë, janë si na, thot. Si janë si na, vlla. Po, rëp, që janë Maqedon, se jau qifsha racën në pjesë. Motrat në pjellë ku t'i kenë që janë Maqedonc, tanë dhe jau qifsha familjet, kam hakar mu për Maqedoncat. O vlla, shqiptarë. Po krejtve më kush e kush e një vetin Maqedonc, jau qifsha fisin pjellë ku e keni. Va qifsha racat në gojë, te i pari te i fundit. Në pjellë të motrës shkofshit, tanë kush e kush e ndje vetin Maqedonc. Respekte. Si ja rëp pjellë. Po motrat në pjellë, se kush, kush nuk e një vetën shqiptar, ja qifsha fisin në pjellë. Ku e ka? O, s'më hakari për shavella, sa më komentoni, kush s'e një vetën shqiptar, ja qifsha fisin në pjellë, ku e ka? Shnajtin, qaj si më fol gjuhën teme shqip. Edhe nuk thot jam shqiptar, ja qifsha 12.000 brezat. Ku i ka? Na falni për fjalorin, se ndoshta kena edhe njerëz familjar, po se përballoj dot qit argument si më ka bërë me ndjeksat, edhe po e them edhe herë për herë të fundit. Qaj, si është fol gjuhën teme shqip, edhe nuk i thot vetit shqiptar, ja qifsha rëp mu mbirë pjellët ku i ka. E mos tani mo ka fol shqip se do t'ja u qi rëpt. Pederasta. Ciao ciao. Ti më fol gjuhën e më thu jam shështu, me gjuhë teme. Pshjarë, me gjuhë teme, më thu ti mu jam Maqedonc, o qifsha motrën. Si tani, më gjuhë teme ti, më thu mu jam Maqedonc. O rëpshim. Kupto? Thirre mendjes. Thirre mendjes më rëpi shkërdhym. Në gjuhë teme kam thu ti qa jam. Y të hup fara. S'kam gja me vinzin, e qa një kam më komentoni vinzi, vinzi, se s'kam gja me vinzin, o vlla. Qa, që ja rëpt, o vlla, vinzi, vinzi, qa unë këto muhabete se në kanë e boni këtu në qatë, o vlla. Qa unë këto, ta po vjen ralla, ta po, ta po më hanë karën. S'kam gja me ta, vetëm qaj si ka një gja me mua, mundë më mira. E din ata ku me më gjetë. Edhe Aroni, rë, boll shef ka me më rre, ka shef me më rre stresi, ka shef me më rre noizi, rë, pse s'keni shef me më vdek familja, unë kur shkoj, shkoj unë direkt në Durrës, kur shkoj, shkoj unë direkt në lagje të Tiranës. E, se ma keni qaf karin, e di si keni shef me më rre, po karin më më hani, rë, të motra. Dëshira, si E di një se e keni provu me njerëz të mi parë të unë, Se cili për shnë emra si mi përmendni ju, i ka, e kanë provu para se me ardhë të unë, para se me ardhë, e kanë provu me të mi para këta. E kanë provu para këta me kushit mi, uh, nuk vinë hiç të unë rëp të motra, le thot mos shkojmë andaj, se me shku më andaj shi arab thot. thot e kena hongër shitu të rrim shitu mos të më vell. S'kam gjamër, me as me vinzin, as me korrënjerë nuk kam gjamër. Pa le që a bëj shaka shështu. E zheve që problem e kam e kam me Milin, e di që nuk kanë lidhje me Milin, e di që Milja varikarsa Vinc, për zotin, edhe Astel, e di që është kokra varikarsit, se unë s'm flas keq për ju, se shokët mi rrinë me shokët ju, ju e dini shumë mirë, Vinci e di shumë mirë, edhe shokët e Vincit, se rrinë me shokët mi, kanë najt, kanë hangër, kanë pi, edhe sot folim një në tjetën prap, me kushët mi, edhe nuk hi unë, nuk kam gjamë me Vincin, as me, me asnjë unë prej çunave, kam me këtë byth shirin e mundit si rrega habakra në parking, se se keni pas kur shok, as s'keni për ta pas kur shok, e di. Se s'kam gja me as me asnjë një. Për tut, ja u shilis në dazmës ju si më thoni këtu, e din edhe ata vetë, për tut. Për tut jam pak i smendëm, bro, me të drejtën, vlla, për zotin. Me di si ma merr për frikë ja shira, direkt të shkoj. Edhe të më hajde të qe postkodin. Edhe të pres të më postkod. Minin Vinzi e maj kam i ble cigara quna. Po ishin quna tap, aty të bë muzikë, dredh, bum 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 bum, Mili është aty ka rri. Është me kapuç. Qështu për Qështu. E thënë që. Ana marrun cigaret në nga shia jap se më knot ma pa cigare ja për të ka vinzi. My guy, I go. I go. I go to shop, HB goes to shop. Vrap mili me varsën e ditë e dyshani, të marrë rizla për qunat me dredhë gang, këta në rrugë shumë, rruga ka bo gang. Se mund ta imagjinoj do të ka shkon në dyqan mili ka ble cigare. Ka me dal hit, shiko, ka me dal hit. Ka me dal hit pasha familjen. Sa vjeç je? 26 vjeç edhe. A ke qenë herë në Nottingham? Kom qenë në Nottingham edhe 40 minuta e kom lërë në Nottingham. Dhe. Se shë nuk kom gjan as me Vinzin, mos në kam më bënin trika, më i shajt shumë ato bëthshira. Se s'kom gjan as me Vinzin, as me Don Gjonin, as gjan. Kom shërë, të kom shajt do Don Gjon, të kom shajt prej Razarit, ta thom drejtën, rëp, rëp të motra. Një herë të kom shajt të Don Gjon para shumë vitesh, Du me taku vlla. Ku të dojnë zemra ty Guilio, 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 ku tha, ku të dush ti e zemra vlla. Vetëm me më shkruj ti mu në privat. Edhe ku të dush. E ki easy komplet me u taku me mua ki. Brrr. Si ka e thëmë, se ma ndërpret fjalë, nuk kom gja, as ty e dëngjon të kom shajt ja vetëm për rezarti, që t'jena dakord bashkë, se s'kisha rënë qafë, s'kisha shajt kurrë vlla, rëp. Vetëm rezarti më tha, zi që më pa thonë për ty, ja po dëngjoni, ju ban, ju kthe, ka fol në emër tëm ai, e di, pa pik lidhje, ai ka të fut ty në bisedë, shia rëp vlla, me të shajtun me rëp vlla. Më ka të shanë familja mbrapa ty aty. Në momentin që ai vazhdoi ka e tepro, normal të shajt familja ty vlla dhe nuk kom gja bash për zotin. E ka ai fajin që më shajti në emër tat, edhe unë shajt aty, e shajt edhe ata masanaj, edhe qështu unë shku mbrapa, mbrapa të shajt edhe ty, do në gjëmë vdekshën rëp. Ta futa drejt vdekshën rëp. Shumë, sade. Ta qova drejt mbrapa. Është prej aty ta kom çu vëlla. E kom taku e herë Dionis Bibën, e kom taku edhe këtë Dionisin. Nuk o djali keq ky Dionisi, është shumë djali qetë, rë. E kom taku, rë. Kom shku, kom taku e ditë, kom pi kafe me tam. Është shumë djali mirë, nuk o djali keq me dhe me ta. Fabio, na qeta, ma fucking brother. Përshëndet bande ja Fabio. Edhe nuk është djali keq, rë. Nuk o një gangster, ne, no, djali mirë, djali mirë është. Është djali mirë. Për se po na shall, mos na pyetni për klevisa që se këta të shajnë e bish vdek familja dhe se do në famë. Mos na përmendni që shtu si na shajnë, mos na përmendni emra që se të shaj, shiti Klajt Kurdit e shtynë të shajnë se një bëjmë dhe të gjanë, o kara, shia rëp, me ban bërë për klevisin mrapa, o kara, mos na përmendni që shtu emra që ja shif shka rëp. Je më i madh o klevis, je më karderi i Shqipënisë, ti respekte. Më i forti je. Pa qa faje më fare jam bot vet në adrenalin vet fare një fare budalla më burr. A me fare merr një fare budalla vlla. Ai çka kesh di vlla, ai shi motrën, një veç lçën e diku hup. Nuk di më bot ku vlla. Më bot është është legjend. Ta tjerë s'keni sa më përmendi, ta tjerë sa këta tjerë që jam motrë. Po na qeta, do marrë live. A do më dhënë adresë, valla? S'm ka kërkoj adresë. Ku që ku ras mi unë. Gucci është... O, zot, se po më bëni denoncim prej që atje ku më kara na murë në qafja shifsha motrë, në vdek familja. Don Gjoni ka me ju kap një ka një vlla, edhe ka me jau thonë fjalët që du të me thonë, edhe ka me ju kap tonë dhe një ka një Don Gjoni vlla. Por me jau mundësin të kap, ti edhe ai, mos, kush ta mundësi? S'tavim mundësin na. Buta, buta e karit, më, qa kar buta, më, bu. A një ai veshkan, me atë zanë e vetë. Qa kari, nuk e kom sheftish. Ku është Astreti? Astreti në kom brother, po Greca. Greca si Greca, mo, shi arab, ka shpërthej kapsolla, më burr. Lëne Grecën të putin në gisht qarin në fishek zjarë. Vazhdo Greca, vlla, vazhdo. Vazhdo, vlla, me fishek zjarë, me qatë gabel të zi, si e ke gjetë te kazanat. E merr Greca aty e ja fush plaga, bam, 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 knashet Greca me qatë gabel. E ka më bosh ja shqip kokën rë. Qarë Grejsa. I thot do të bëjt fanshëm, i thot Grejsa. Do bosh i fanshëm, i ka thonë, o Karl, ki më buan, ka me, ka me, me buan lek, ka me buan, ki me buan tonat famë, po hajde, të rrafi, unë të graj zhak për tokë, bëjnë famë, edhe ti më pjetër edhe mrapa. Oh, Unikatil, respekt Unikatil. Respekt Unikatil, vetëm një gja më ka prish Unikatili, po s'ba më thonë se janë gjana familjare. Rap. E dini edhe ju, rap, s'kam nevojë me fol fare, rap, rap shpije. A, Unikatili është real nigga, I love Unikatil, ama vetëm një vend e ka frish, se s'ba më, se s'na duhet gjani. Mos përmendni emra njerëz se s'jetojnë më në jetë, ju qifsha motrat. Leni njerëz të varri, ju qifsha motrat. A keni pak respekt? Mos ja shi motrën pjetë. E njef Denis Gjokën. Respekt e Denis. Nuk e njërët, nuk e di në botë kush është respekt e patriot. Nuk njeh, se s'ta një gjanë të keqe është respekt. S'njeh, jërët. Uni, unitik, po unikatil. Sa budalla je, thot Bruka London. Përse jam budall më vëlla? Përse jam budall më patriot? Kush është Enkeli? Kush është Enkeledi? Dardan Mula, thot. Respekte patriotit tem. Se pas ka një një emër. Juri ti pjell, juri ti pjell, ah, gang. Mari kas më bërë. Shofer pika, shala rëpshimi, 15 vite në Angli, meti shofer pika, është ja shqira më pjell. Ja shkërdhaj shafisi, ngoj juri të pëllë. Në rraka e shokin jemi Denisi atje në burg e torturu ka rëpshimi, vetëm të hapi dhe në kam burg Brightonit. E knash ka rëp. Free Gaza, thot njani, rëp të shpisë o patriot, ma mirë me shkujt Free Tirana, Free Albania, sa Free Gaza, se jena na mund në halë se ata, rëp, edhe na boll. E kena Shqipnin rëp, boll halë pa bërtit, pa bërtit, Free Gaza, me thonë Free Shqipëria, rëp, se si na të lirë hala. Sheiku i Durrës në djali mirë. Sheiku i Durrës në djali mirë. Ma mirë me shkujt Free Tirana City, rëpt. Sa me shkujt Gaza. Respekte nga Malizi, respekte. Në Keledi ka me gjujt ka bolet. Okej, vlla, respekte. E, havere, është Nazare, është havere, është një djali mirë. Pavarësisht se e guci në ka herë, pa e ka kam shok, nuk e, nuk e, e nuk e bëj me qatë qëllim me mërzi. Dhe selam o marë, pa e kam respekt për Olsin rap, shumë djali mirë. Përshëndesim fjerakët, respekte si më kam përshëndesit. Kam taku dhe çunat e burgu i Fierit në rrallë. I përshëndesim, janë shumë çuna të mirë, për zotin, kam shumë respekt për ju. Rap, ma çuna kavaliera, ma çuna të urtë, mos me të parë në sy, më vdekshin rap. Rap me ju pas lakmi. Nuk e di kush jeni kanë ju, po jeni kanë një grup çunash aty atë ditë te burgu i Fierit. Po rap, ma çuna të mirë si qalla. Si një rap, na e za kom pi cigare me njërin prej ti, prej tyne, apo ka një grup djelsh. Ishin kosovarë këta. Rap, respekt, janë kanë shumë djelë të mirë. Nik Vatnikën e kam njërit tema, patriot, respekte për kazën. Edhe Nika i son top në duket që dash. Është on top fare. Po fare.